Mesme, cilat janë ato që quhen rastet mesme, doktor? Nëse mund të them diçka në raport me opinionin që u dhan. Atëherë ka një sfidë këtu për sistemin shëndetësor, pikërisht duke qenë se tamponi pozitiv do duhet që t'i hap rrugën pastaj gjithë pjesës së rimbursimit. Natyrisht kjo do kërkojë një angazhim ekstra. Po. Për të shkurtuar kohët në afatet cilat janë ato zyrtarisht deklaruara, me qëllim që të mos vënohet mjekimi. Në eksperiencën edhe profesionale, por dhe personale, një nga elementet më të rëndësishëm të një trajtimi eficient të COVID-it do ishte diagnostikimi i shpejt dhe jo mjekimi domosdoshmërisht duke referuar farmakologjikut, por dhe vëmendja në momentin e duhur, që nga dita e parë mundësisht, e fazës në cilën ti mendon që ke COVID-in. Për kjo është një nga elementet më të rëndësishëm. Dhe tamponi ka një rol, nuk po themi që është 100%, njeriu mund edhe të ruhet edhe të kujdeset, edhe pa e marrë konfirmimin, po gjithsesi është i rëndësishëm. Në qoftë se ne nga kolegët e sistemit shëndetësor, dhe për referohem niveleve menageriale dhe tanit, pra kemi dëgjuar vazhdimisht që thonë, nëse vonohet tamponi, mbylluni branda. Pra, është i kërkesë për te nevojës që unë kam si epidemiolog që tamponët duhet bëhen sa më shumë, por është i kërkesë që ka kuptim. Atëherë, me qënë se në thuet, nëse ti të vënohet tamponi dhe ti mbyllu brënda, nëse ke dyshime që më të kesh COVID-in, atëherë, pse mos temi që unë po mbyllëm brënda dhe unë po marrë dhe mjekimin e rimbursushëm, sepse është një logik. Pra, mos harrojmë që për te... Këtu është debati pra, a ta marrë mjekimin kur të më vi konfirmimi apo kur të mbyllën brënda? Po them që mund ta marrë mjekimin kur të mbyllën brënda, ndërkohë ta marrë të rimbursushëm. Po si bëhet kjo? Sepse mjeku duhet ketë certifikimin që ju jeni me infektuar. Dakor, Denis, por mjeku... Po ngro pyet, ja? Jam dakor, por mjeku ndërkohë thot, i thot një pacienti ti, dhe më thënë, në populatën që mbulon, thot, nëse s'ka tamponi dhe ti i shqetsuar, atër më thuaj që fa shqetsime shke, ndërkohë ri brënda, konsideroj vetën pozitiv, ndërkohë që të marrë përgjigjen. Atër, me këtë zhvillimin e ri të kësaj recetës së rimbursushme, pse mos gjendet një mënyrë e cila mos dvonoj fillimin e trajtimit? Pra në fundit, mos arrëm që për te i projekcioneve ekonomike që ka ky shpenzim, mos arrëm që për te i projekcione ekonomike, gjithka që po bëhet në funksion të një shëndeti apo të një zgjidhje më eficiente që lidhet me një rimbursim mjekimeve dhe me një fillim sa më të shpejt të protokollit mjekimi. Doktor, cila është formula? Nëse ke diçka që mund na thuash në këtë drejtim, ose me drejt ju e thatë që dhe ashtu është që qytetari nuk mund ta marrë mjekimin në ditën e 6 apo 7 që mund të vi përgjigja e tamponit, sepse këtu jetojmë në realitet, duhet pranojmë edhe kushtet e vështira ku është vendi jonë, nuk besoj se ka këtu gjëra për të thënë çfarë po ndodhë. Pra, cila mund tjetë një formullë që, le themi, qytetari mund të marrë ilaçet të rimbursuara në kohë më të shpejtë? Atëherë, formula do vinte ose do mund të propozoj nga një person i cili nje dhe mënyrën administrative të gjithë procedurës dhe procesit. Por unë do thoja, në qofë se unë sot, pra në qofë se unë u diagnostikova me tampon pozitiv dhe ditën e nesërme për para kësaj faze, këti momenti, pra, fillova një mjekimi cili ishen përputhje dhe me nivellin dhe me gjendjen time shëndetësore, me formën time të smundjes. Tani, për ta bërë eficient këtë rimbursim, atëherë, në qofë se tamponi do ketë vonesat e veta, sepse nuk besoj që ja vlen ta bësh tamponin pozitiv në strukturat private, sepse i bjet paguash një të shumë, Ai që shkon paguan tamponin mund paguaj edhe ilaçin. Në momentin kur ti të vënon tamponin, atëherë administratorët e këtij procesi të duhet gjejnë një mënyrë paralelisht të përshpejtojnë procedurat, por nga ana tjetër edhe të japin një zgjidhje administrative, sepse thash shpenzimet financiare nuk janë qëllim vetvete, por janë në funksion të një terapie që fillon në kohën e duhur dhe që jep efektet e duhura.